ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Përshëndetje mikeshe kamliale, shukar kavilenko programi amaro avdisuno, Shpresa Tuqe. Faleminderit ka zgjidhin dhe namen, mejsi nominaze. Limes nomirudina, nderso i mosha na qela, li amen barjovaha. Amen përjetonaha jek numri kobarjope e ndryshimjenje, bareki jeta. Përfshimaha o tranzicioni. E karierako li oniklo pe kopensioni. O Durio pe Tiknengo e Qeretar, o humbi pe Manushengo Kamble, sfide fizike, li e shëndeteqe, li o humbi pe e pavarësiako. I mënyra sesar trajtonaha amen akëlla ndryshimja i si butfora o Chelsea e Purimako, la që shëndetea. Fateqe Billaço, buta këtara menda, o phuri pe anella të rollaha, ankthi lidar. Sarte kujdesinjovae vetejaqe po kunja kijeta. Po sar hominaha e rome, apo e romja. Sondo dhinella ki godia mari, buta katara kale darata, çulana këtako keq havi pe populleko, rrethe purimako. Po i çaçe, i si ka tu mente venzorale, ili po elastiqa, se so munte havenlla. O pure, tena po but kontrolli o preko puri pe pumaro, se so mendonena. O psikologja, trajtonena opinionja, o mitet negative, rrethe purimaqe, ndimonena tu men, ko puri pe li përqafonena beshi pe koani pe shëndeteha. But manusha, prironjonat e përjetonen po but qetësia, kënaqi e jetatar, li o stabilitetja emocionale, nderso humbinena, lijek numri kobarjope erodimako, mothovena se jek mënyra e jetaqe la që shëndeteha, mute nga dalsonel, limadje terinel, odia kamen buçalla peqipe, godjakoli fizike. Amaj si lijek shumica vaver e manushenje ka akoma tena diqipe negative e purimaqe. O puripi si jek procesi but po elastik, pra na xhungallo, o late so mendonjollape po anglall. Penella psikologu Manfred Dihel. O drejtorje projekteko zhvillomaqe li e purimaqe e manusheko ko universiteti, shtetëror e Coloradeko. Akja ka ptha ka o manusha moshome, mashkar li po moshome tena po but kontrolli, o pra kimnyra sesar puriona, sesar paqana ka tenala. I shoqëria marit lek historia uqi, ko pandio pe procese puriomako, li odia se so kamlolla pe theksome po but. Li ka kamlolla pe qerdo dikajpe, e veprime që ndryshomaqe, i mënyra se sar mendonaha li da dume purimaqe. Penelli Katerina Ramos, i asistente profesore psikiatriaqi, e shkencenje ki sjellja ko universiteti, Colorados, li antare komuniteteqi Purimako, jeka këtar komititja ko pandiope, e puriomajsja kua. O puriope penella pera e pe shëndeteko, ose bariope na aftësiaha. Fakti, i si ca së mundi ka qerena po zakonjeha, konakaj pe moshako, somollaha, o puri pe na pendiolla pe automatikisht, shëndeti dopsome, ose kufizomaqe, kopiri pe ose ki karrige rotenca. Po but pure, gëzonena shëndeti laço, so fora po shukar, li po but tërne. O mase anglandalome, sar o ushqime shëndeteha, stërvitja li menaxhimi streseko. Monte ndimonen, kotelo pe rreziqeko e sëmundjengo kronike, ose o dukaj pe po von kijeta. Ndoshta o keq kupto pe po hapime purimako, e si se akia e fundit përfshinella humbi pe li operaj pe aftësiengo, ka thaha li po ajall, ili e logjikaqe. Ko fakti ka o holum tope, sugjeron edhe se o bute aftësiengo e godjako, o peripe statitikisht paqandi, pandi e moshaha, na prollonedha anglall kimosha, e ksinda bershenje, li o bute moshomengo, na përjetonena peripe diqinde e aftësiaqe deri ko fundo e eksinda ose ko fillimi e efta shell bershengo. Kamlola pe theksome, ka humbi pe e konsideromako e kujdesaqe naneyek rezultati biduroqerdo e phurimaqe. O trajto pe godiako li osikaj pe aftësiengo neve mund te drejtonjoll ki çdo mosha li si but gjere ka mund te qenë diqarimaqe i kujtesa tumari mprehime. Sarpo anglal te fidhonen a bërkhapo si gjarduno ka korrinen o përfitope. Yek paqa pe vave negativ. Khapimai si o ndryshimi ka pandiola pe phurimaha. Isi kryesisht avriko kontrollia maro. But manusha mendonena se saro mënyri se sara mem phuriovaha. Isi përcakto meki gjenetika. Penella o Manfred Dihel. Akua keq kuptimi, isi o rrezikome, se pengonella po bute phuren, kalena veprimja ka mund të ndihmonen len, ko phuri pe ki ek mënyra, po pozitive. O studimja motovena ka o faktori e stileqe jetako, përfshima o përdorimi alkooleko, lietu tunjeko, o aktivitetia fizik, lo angazhimi logjikako, mund të qerel deri ko, efta shell përqindja, ko ndryshimja ki kujtesa phandi, ki mosha ndryshome pinxharduni. O prove neve, si gjëronena të rollaha, se o, humi pe aftësi engo pinxhardune, e phurenje. Sar, o problemja fizike, ose i osteoporoza. Mund të reduktonjoll, zabajnella apo iliri njolla, kohini pe soforaqe. Yek problemi po kunja e mënyraha se saramendikhaha o phuripe isi o dua përforcome e pandemiatar Covid deshenja. Isi tendenca përshkrojmaqe e moshomen, sar je grupi kokori homogjen. A kale rastete, je grupi ka isi but haduno e sëmundjendar li e merimaqe, e moshomenje. Isi ko fakti e grupenje e moshaqe, po e larmishme. Polla butfora di qena sarkovleki mënyra je qe anaqi. Bimbrojme apo but të shtrenjta, kokuro pelengo, penedha o dihel. I kriza e Covid-deqi deshenja xhungalaqaredha po okunja a këlla opinionja ekzistome. Ko fakti, o grupja e phurenje ka isi shof shellu panç, deri ko efta shellu shtare bershenje. Efta shellu panç, deri ko ohto shellu shtare bershenje. Ose ohto shellu pançe bershenje. O pre për ballinjone rreziqe ndryshome. Ljakia popullsia ko thana ndryshome. O phure i si ndryshome lia këtar ki raca, i përkatësia etnike, o statusi socioekonomik, o statusi e emigrimeko, o identiteti e gjiniako, orientimi seksual, i përkatësie fejaqi, likokokori ndodhipe, rural, urbane. A këlla karakteristiqe, ndërvepronena ko mënyre komplekse, ndërso o manusha phurjona. Litena mendonaha e moshomenje diqimaha mashkar akale kategoriaqe, eksinda panç bershenje o pre. Li grumbullonaha tërtoqi sikur o provelenje të venje kësoj. Ka gjinaha se nane. O mendo pe neve o prako phuri pe kamblolla pe te pasqyronaha pikërisht akëlla lloj dyshimja. Liko fakti, iniciativa ndryshome, ki Amerika. E riformulaqe phurimako, qen orodi pe o pralko phuri pe la shëndeteha. Li formonedha buro pe informomaqe, li angazhomaqe profesionist, ka punonena e moshomenca. Dromava vera ndryshomaqe, përfshimaqo adresimi, ko prioritizimi mediatike. E phurenje, ka ollata sofora përshkronjona o grupja sarje pari pe ki shoqëria, ko fakti, but phurej si punëtorja, produktivja, kujdestarja e një pjenje li etiknenje ka baraqena, aftësia kufizome, li vullnetarja ko aktivitetja ko komunitetja pumare. O psikologia, qelena e roli u qo, ko ndryshimja a kale paragjykimjenje, negative, rreth e phurimaqe, studiomaha o elacistiteti, e sjedimako, li e sistemeqe nervor. O zhvillope social, emocional e jetaqe u qili o efektja negative e proceseqe phurimaqe. Ola zhvillonde, somollaha, teorie li teknika, e ndryshomaqe o sjedhje, sarokokori ndërgjejsope, ka mund të aplikonjon, ndihmomaqe, ko përmisope e proceseqe phurimako. Autorja li omangi pe ndryshome shkencako, ko phandio pe phuri maha. Inkurajonene psikologjen, telene kroli të rollaha, ki arkiva shpërndahimaqja këlla, rachi pe ki stragetia, ko publiqi. O bindi pe manushengo, ndryshomaqi sjellja leni, i si e khini pe ka premtonella zhvillimi. Nanendo e qika i shoqëria vdisuni, kam lolla pe telësar urdhri, kone kona menda, ka gjallë drejta këllaqe. Drejta kale proceseqe, ka ollata amenda, ka kamësat e trajtonjosa ko digniteti sote ka mell mosha, te vell. Vlerësomaha olla aftësie, kjo dia ka sodello o komuniteti, pikërisht o dia mosha. Somollaha o sfide amare po bare i site ndihmonaha e personje, kodrom, se ollat hena po but kontrolli, o prak i sjedhja li kophuri pe lengo, se so olla ka havena. Hakia i si fusha mari, sar studiusja, li kërkusja, shkencore kamblolla pe te, përqendronjon koavi pe. Penedha o studimi piro, o Manfred de Hill. Përveç e si kajmatar, përshtatimaqe e ndryshimjenca. O puri pedha qeshën tea ka ptha. Somollahat e rakhe gjere neve, ka pëlqenen atut. Te qëndrone fizikisht li socialist aktive, li te hadio phando e komuniteteha li e manushenca kamble. Pashamende devlati aves. Me avaf çado saboren me telaf kate sinyom tu mente aven asharas te aves te chaven tu te ves asharam te aves te chaven tu te ves. Butmangas de bois dedicasamen kone besamenge devaso kergan. Stakve no mores me kirgum Zlatna ulice si si Zlatna korones tu men me kava Molinas te aves te chaven tu te ves Molina te. I sinemri Meko Studio Mikeshe Kamriale, ndiqineno programi Shpresa Tuqe. Athena mendo mendo ekfora, se sari sinesa palal penda bershenje tu mare, ose nëse i sinen kja kja mosha këna. Literensa mendo me, ka i mosha penda anji, karaqësa emocionalisht fizikisht, ligodjaha, pikërisje sari sinena këna. Kapherea penda Bershengo, diqava godiate se okurqe anglal e ditlindja që era klema zhytime komendimja kalaqarde, lihaca dëshpërome, sar mendope, mothovedha i sara. Fillondom te havafsa ka i jeta miri marondasa, i polla qi kalondasa, limea këna, kamlosa pete dorzonjovafsa. Sar munte vafsa penda. O grupi e moshomengo, ki kisha amari, ose të paktën, sar buqenala otka, fillonedha ki mosha penda beshenje. Mena muqinava, te kalonav ko pensioni, ki mosha penda beshenji. So që kam lolla pe te konsideronjova sar moshome, e va verenda vërdalli mandi. Veç e festaqe mrekullome e ditlindjaqe surpriz ka jek malin qerda manje, ka perdon penda beshenji. Hadom dëshpërope. Mund të ven hadisari Sara, mund të teren qerdi jek puqipe. Atëherë avarriti me kiqaqe, i polla qi, a katarollata ka mund të qafsa? Atëherë ava dështome a ka lejetate? Atëherë ava dindo i polla qi miri? A i siko a i qimone një të qerav, li të mukave personjeva vere potërno? Mund të ven hadune, sikuro mundësie tu mare, muklilepe sarshenja ka thellambarome. Çdo qi, qerdiolla po vështirësome, ili ko kulture ka jetonena, i si je kloj anglal gjykomaha, ko pandjo pe ki mosha. Ljo kufije se so kam lollape, lina kam lollape, te qerendo jek, jek mosha sidomos palase na kavena pendanje. O puri pe ose po shukar te penaha o moshome e si e pjesa universale e jetaqe. I Bibla but fora penella o puri pe e fitomaha e godjaveri mako, sa shembulli. O dume urtome o kapitulli desh ushov, o vargu triandu jek penella. O bala parne i si e kurora lavdiaqe, o dia raklodha kodrom e drejtsiako. I Bibla kujtonella me një somollaha se ili nëse jetonaha jek jeta relativisht, uqi, jeta ki puv, i si shkurtome, se so i si jeta, i si avulli. Ka diqolla haca që li po palal humbinella. O Jakobi kapitulli shtar o vargu deshushtar. O Solomoni referonjolla sofora ko puripe, ki libra e predikuseqi. Tekso puqaqeno havipe jetako, o puqarella ona havipe e jetomako, ko momenti ko përpiqipe perdo, e dëshirenja mare pohor, e qimonenja ka ledunja jate. Ndërso purjovaha, o kami pe amaro muklo, ki jek trashgëmia, kriomaqe kë mënyra se saro manushate havena men, palal se meraha, pariolla. Ajal sar ndodhinella, kë mënyra habitime. Po ajal i si ili o havi pe amaro, e kotësiako, ko jek përpiqi pe sarakua. Nëse muqinaha, te leko kam, kokori harronjovaha, po kavësa të teri jeta, te diqoll lipoqa që, kona havipe. Po akja na nezhdo qi ka i si jeta, apo o moshome. I perendia mangjela godi, për kushto peli o dëshire amare. Ko devedh i jeta li o procesi e purimako tela kuptope li rëndësia bari. O Solomoni këshillonella, ko dive bolleqeko avenguzome, po ko dive e fatkesia ko mendonjon. Hor. I perendia e qerda, sarje qha lieva verja, që dhimeha ka o manush të na puqarel asekqi, o lendar ka te qerdjoll, padhall lete. O predikusi kapitulli efta, o vargu deshushtar, jeta amari, i si kovaste devleko. Lishdo stina e jetaqe amari tedha jek qëllimi lete. O Romaqa kapitulli ohto o vargu bish ohto li bishenja. O Solomoni këshillonella menko përdorimi godjaveri maha. Ki çdo fora li po buta këllate, ka ollata i perondia thella bekome, ko çdo manush. O predikusi kapitulli ohto, vargu deshu duj. Ko tanka te shqetësonjovaha, e puri maqe, amen kam lolla pe te havahe jeta mari e puvjaqi, li e qëllimjenje qaqe lako. Li te jetona shukar, o divesa mareki pu. O Solomoni della dume ndryshomaqe. Midis e koha mariki phu, li ki ter jeta. Li shkurtomeki jeta. Li ki diferenca kodicipe drejtësiako, akale jetako. O predikusi kapitulli 3, vargu 15 li 17. O Jezusi referosalo e çaçimaqe, ngjasome kapenda o shëmbëlltyre e desh virgjëreshjenje, li e talentjenje. O Mateo kapitulli bishu panxh. Amen kavaha përgjegjësia o laqe ka o deve luronda amenje, li mangedha amendar. O Moisia luitisalo, si kavman, pra, te numbronavo divesa amare, therimaqe jek i dho urti. O psalmi o kapitulli e një vardesh, li deshuduj. O pinxhari pe ka i jeta i si, shkurtome, li o kambli pe jetomaqe, i jeta amari, plotësisht, e perendiaqe. Ndimonedha mente përqafonaha procesi e phurimako li te phurjovaha lezejaha. O Solomoni shkrojnda, deri so ka o manushi si to qibe, li të tërë o gjivdeva vera, thena shpresa, se i si gjivde, vlenena po tepri sarjek luani mullo. O gjivde, ko fakti gjinena ka thena mule, e merimata ka na gjinena asikqi. Lenje na ne asik shpërblimi, se o kujtimi lengo harronjolla. I lokami pe lengo, i kholi lenji, li smira lenji si zhduki mea këna. Li o lana therena sjek pjesa, ko të tërë o la ka qërdiona të leko kham. O predikusi kapitulli e nja, vargu shtari li panxh. Ndërsa isnam akoma gjivde, amen thaha akoma mundësia të qaha jek ndryshimi kijeta e vaverenji. O lenje ka isi, ko Krishti, amen gjinaha ka omeri pe ka anel, amen ki prania e perendiaqi. O 2 Korintasve o kapitulli panxh o vargu o hto. Po amen somolla gjinaha ka jeta mari isi kovas leqe. Nëse ovdi këtha arsyaha të zjatinel o divesa o mare jetaqe, amen thaha ili abërkha divesava vera, shërbemaqe leqe, akate. O 2 Korintasve o kapitulli panxh o vargu e nja. O Filipianja kapitulli jek o vargu desho këto libishu shov. Amen muçinaha te vaha mirënjosja, ter e divesenje ka i perendia dedha amen. O gjipe kopenda, i si jek momenti historiako, vazhdonella te motoveli Sara. A këna kam lolla pe majet e planifikonav, ko kapitulli kavela. Fillondon te vendonav, se ka te këmava te gjav, liso këmava te qerav. O shëndeti si nesa po anglalki godimi ri. Falenderonave devlekaj si noma koma shëndeteha. Po këmava te beshava jall, terava fillome, te përpiqinjovav, te phirav çdo dive, kam lolla petevava aktive, penel saoj. I daj miri puqarda, se si nesja diabetike, ki mosha penda bershenji. Mena komava te theravje këqi, aja alka, therava cidime vasta këta ko sheqeri. Ki mosha kavela, o godjaveri pe kujdeso maqe po shukar, ko trupi miro. Nëse kam lolla petevave qytetare moshome, këmava te vav shëndeteha, li aftësiaha. O suneis neo prioriteti duj, me i sinomsa, sofora je këndërrimtare, penosa i Sara. Po, a këna i si koha qerimaqe je këqi o le sunenje. Bershenca ëndërrondom, se ka këmavsa të shkrojnavsa, po kur na dindom, but për parësia. A këna i si koha qerimaqe o dja jek prioriteti. Me ka phenav o la qëdhimja, li ka vepronav palal o le sunende. Ili ko dume devleqe, dindjolla pe godive që me fakteqe. Ka oromja po moshome, te si ka ven olla po tërnen. Li ollaha, dojk qiva verka vendondon te qeravsa, i sinesa te davsa ik pjesa urtome, miro. Fitomaqe vështërsiaha, liko vështërsi e lenje, ka thodiona pala mande. O kohe fundeqe, jek romnin e vi, avili mande këshillo maqe. Na vetëm se beshon bulako li dindon duma, li lujti sallum laha, po vazhdondon te diqaravsa o phandjope. Laha, ili po palase dindam duma toqi, me këmavsa te përfshinjoavsa çaçe, ki jeta e vaverenji, përveç e familjaqe miri. Ndimomaqe vaveren, tere udhëtimnjenje lenje, i si romja po tërne, ka ollata. Mund të shërbe nafsa, olla thena nevoja manje, olla thena nevoja menje, o romja moshome, perde bersha, ki përvoja jetaqi. Liaknavili koha të ndahinjovaha avdisimaqe. O phuri pejsi, po pherdo kuptimeha li guzomaha. Kahavali pranonaha i dhurata po barje Perëndia që jamenje. E çave pire, Jezus Krisht. O Gjoni kapitulli trin, o vargu deshushov. Kateqaha akia, amer mund te pritina habi durome, i trashëgimia amari, ter e jetaqi, ki koha ka jetonaha shukar pinxharimaha, o qëllimja amare tokësor, o Efesianja kapitulli duj o vargu desh. Kiteri koha, afromaha e Perëndiaqe, li transformomaha ke drejtësia. Nëse tena puçipe, mangji pelutjaqe, apo kamena të ndahinena menca o historie tumare. Inkurajonaha tumen të shkërnena menje ki andresa TVR Albania, i kutia postare Shehu Trianda Tiranë, ose të biçena menje jeki meli ki TVR Albania at gmail.com ose të biçena menje e jek mesazhi ki faqja Mariko Facebooki TVR Albania. Deri fora kavela shukarte shunaha men lio develte bekonel tumen. I TVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.